Kemi andin prapo. Ne kemi. Faleminderit. Po. Zotri, a ju ngjall besim kjo drejtësia e re? Mu për vete si person, për moshën që kam, që kam pa, që të në këte, në mirë më absolute. Se shofim që bat, vrasje, gëtresa, dhe me thonë, edhe me i kap i lirë në fil. Pasaj, dhe të mishë dhe tjetë dhe bëjë, thëkë, për 5 vjetë bukë, gjykim të shkutuvë, si bëjnë, me djetë për i bukët. Pasaj, pra me bëndë të përsërit në të, se u hynë gjakë, si variantë. Edhe kësë është metoda dhe si e reshët, shkut më abit. Edhe ju vetë i shifni se që situatë është. Është me frikë, për shemë, me që grunë punë, vajzën, fmitë në shkollë. Nësë kemi kushe me shëshnu fmitë për ditë në shkollë e me i marrë, për shumë. Atire, se do punonë? Me dalë me lypë punë, me punuar. Po, nuk një në më absolute, jërë për jërë, ja. Po, atërë, pse që në këto drejtësire, vendosit ditë shka një... E qënë që intereson këti se ka deklaru dhe mandat tjetër e gjëja të përnu. Edhe zdo gjëja ka lanë të shqipë për në fund që t'ja shfaqe popullit, me rrejt popullin prapë, si her tjera. Le që i ka vota siguru me këti se ka deklaru, i firmos vetë e më bënë vetë. Po mirë, a keni shpresë për ndonjë drejtësi tjetër të re që mund të vi një ditë? Një ditë nështë a mund vi, për presim se kapë, i shodha kapë fëmija. Shëmë gjatë të 5 nuk e kap. Po, më thëmë, po fëmija, mund të kapja të brezin? Edhe fëmija, zërës, edhe që unë i tërës të sa vjeqesh, po, isha Allah kapë, në që e punë. O vështirë është. Kisme, kisme. O vështirë është, ka sa punë e madhe, budaliqet ndaja, ku e banë shtetje, gjirë. E prej halit banë këtore.